Të nderuar shikues, sot në Auditar do të ndajmë një bisedë me diplomatin Lutfi Biladi. Ndala një luftë mes Kosovës dhe Serbisë. Kështu shpreu në një reagim pak ditë më parë presidenti i Shteteve të Bashkuara zoti Donald Trump, duke zhvendosur vëmendjen te dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit për herë të parë që nga rikthimi në shtëpinë e bardhë. Zoti Biladi, nisur nga zotimi i zotit Trump, citoj këtu tekstualisht: "Unë do të rregulloj sërish marrëdhëniet." Çfarë pritet të ndodhë me Kosovën dhe Serbinë në muajt në vijim? Është vështirë të thuhet, nga se dinamika ngjarjeve në gjeopolitike botërore është jashtëzakonisht po mund të them me intensitet dhe volum të shtuar, dhe nuk mendoj që për një të ardhme të afërt do merret administrata amerikane apo vetë personalisht Donald Trump me procesin dhe dialogun Kosovë-Shqipëri për të dhënë një përfundim gjithë asaj që ka filluar në Bruksel. Dhe mendoj që do thot ka 17 vite procesi i tillë që zhvillohet, dhe e para do të kem parasysh varet si e komentojmë, si e deshifrojmë, dhe mendoj që deklarata e tij ka të bëjë në një aspekt me kredon e tij personale, dhe ai thotë që ka ndaluar një konflikt në vitin 2020, e ka fjalën për marrëveshjen e 4 shtatorit në Washington, një marrëveshje thëmë drejtën që ka pas një sigël atje, një titull, një marrëveshje ekonomike mes të dyja vendeve. Meqense marrëveshja e tillë ka pas elemente, mund të them, jo vetëm ekonomike, politike, por edhe ato të sigurisë. Dhe mendoj që Trump ka kritikuar pastaj edhe kolegun e vet ish presidentin Biden, që ai ka ngesë dhe ka pasur gabime ose ka devijuar këtë rrugë, por sidoqoftë mendoj që Trumpi për momentin ka dash, sepse ai ka cek edhe atë konflikt, atë luftë 5 ditore mes Pakistanit dhe Indisë, duhet si model për të zgjedhur edhe konflikti Izrael-Iran, dhe pastaj përmend edhe Kosovën, që ka ndaluar edhe një konflikt dhe do merret me këtë çështje. Mendoj që është një lloj paralajmërimi, mirë po jo i ngutshëm, nga se sot bota gjendet në një gjeopolitik krejt tjetër, me një krizë jashtëzakonisht të madhe që ka të bëjë jo vetëm me sigurinë regionale, por edhe botërore. Po ashtu edhe lufta në Ukrainë, dhe mendoj që Trumpi, të them drejtën, është i zënë për të arritur që të kanalizoj, të rifilloj, dhe më besoj që personalisht vetëm në finalen e një marrëveshje mund të jetë ai që do jetë kumbara, por do dërgoj një përfaqësues ndoshta me siguri, dhe për ne mendoj që është e rëndësishme që fokusi amerikan nuk ka humbur. Mendoj që ndonjëherë Trumpi ka në deklarimet e tij ka dhe jo konsekuencë nga një deklaratë në një deklaratë tjetër, dhe mendoj që është një situatë që tregon, meqense nuk dihet, them drejtën, ajo se çka do servohet, a do të jetë plani 16 pikësh i marrëveshjes së Washingtonit të 4 shtatorit 2020, apo do të kemë modifikim. Mund të them drejtën, ka shumë pika të cilat janë, mund të them, të jo ndoshta të këndshme për palën tonë. Është, mund të them, një tablo e tërë asaj që, për shembull, ke pikën atje që Serbia, sidomos në atë që quhet Rrudha dhe autostrada e paqes, Prishtinë-Beograd, pastaj Durrës, Prishtinë-Nish, dhe si duket një lloj hapje të portës së Shqipërisë për në Adriatik. Pastaj kemi shumë elemente të tjera, në fondi investiv, që do jetë për të dyja vendet. Çdo jam të fol për marrëveshjen e 2020-s, ku ky fond të investimeve
i udhëhequr nga amerikanët për projekte të ndërmarrjeve të ndryshme, selin të ketë në Beograd. Dhe mendoj që në këtë drejtim, pastaj çështja e shfrytëzimit të përbashkët të liçenit të Ulmanit dhe shumë elemente kthimi i patundshmërisë për bili është edhe ajo që Kosova ka pranuar çështjen e, mund të them, aty në hektarëve të manastirit të Deçanit, por edhe prek çështjen e kthimit të pronave të hebrejve. Do thot, unë nisa vetëm të përmend disa pika, edhe pse ndoshta ka dalë në harres nga ona jon, sepse kjo është, do thot, periudhë tashmë 5 vjeçare. Mirë po, mendoj që dikun këtu do sillet edhe do një tentativë e re e Trumpit që unë nuk e besoj. Ma tepër ai bile ka të thënien e tij që ka ndonjë një konflikt në prag të luftës Kosovë-Serbi, por opinioni dhe mediumet në Amerikë sikur nuk më kanë dhënë hakun, nuk më kanë pranuar. Dhe këtu shifet, mund të them drejtën, ajo që ka dashur të merr meritat për, mund të them, për atë çka është për epitetin e tij ose karrierën e tij të cilën dëshiron ta, mund të them kështu, ta mbush edhe me këto gjanash. Qartë. A mendon se ekziston një mundësi që Trump të imponojë Serbisë njohjen përfundimtare të Kosovës? Thonë të drejtën, mund, por unë droj për shumë skenare, nuk janë shumë, kështu të shkojmë edhe na që të bëjmë 10 apo 15 skenare, janë, mendoj, 2-3 skenare të mundshëm. I pari është ajo çka ai ka ofruar edhe me nënshkrimin e saj që u bën nga natë ku ishte kryeministri Abdullah Hoti dhe presidenti Serb Vučić. Mendoj që edhe ajo marrëveshje, për shembull, ka qysh në fillim, në pikën e parë dhe në pikën e fundit, thuhet që Kosova, klapa Prishtina, po ashtu Serbia, klapa Beogradi, do thot lën dualitet të dyanshëm, pasi që nuk ka njohje dhe tu nuk ka qenë një farë lloj kompromisi që do të quhen edhe shtetet, por edhe kryqëtetet. Mendoj skenari i parë mund të jetë një lloj marrëveshje modifikuar që ka ndodhur dhe është nënshkruar, do thot para 5 viteve. Me qenë se ende nuk i ka 5, do thot në shtatorin e këtij viti, më falni, bën 5 vite. Dhe do thot ky mund të jetë një opsion i parë, pastaj mund të jetë një koordinim edhe me evropianët. E dyta, që nënkupton, më falni, e para që nënkupton marrëveshjet të inkorporohen marrëveshjet edhe të arritura 2013 dhe 2015, por aneks marrëveshja e Ohrit ose plani franko-gjerman i Ohrit. Ky do të ishte solucioni i parë. I dytë, që do ishte ndoshta lloj befasie, gjitha janë këto, çfarë i them, hipotetike, ndarja ose më them shkëmbimi, më falni, i territoreve, që do ishte jashtëzakonisht dëshkuese për ne, nga se po që se preket veriu i Kosovës, mund të them, gjithë ato resurse dhe pasuri, mund të them kështu, bota ka dhe krenohet dhe jeton me gjithë burimet e veta që i ka, siç janë mineralet e çmuara. Ne këtë pjesë e kemi të mbushur edhe me minerale, por edhe me një element tjetër që sot luftat në botë mund të jenë si pasojë e ujit. Dhe ne mund të them një kapacitet, një burim i tillë siç është Ulmani, do ishte jashtëzakonisht humbse për Kosovën. Do thotë, edhe pse një pjesa e Kosovës të ndorë atje, ose lugina e Preshevës, siç e quajnë, mund t'i bashkangjitet Kosovës, dhe kjo mund të jetë, mund të them, solucioni i dytë ose skenari i dytë, që do ishte strategjikisht i disfavorshëm për ne. Skenari i tretë mund të jetë që në Ballkan të krijohen 3 fuqi, kroate, serbe dhe shqiptare.
do thotë bashkëngjitja e Kosovës me Shqipërinë. Do thotë krijimi konturave të reja, do thotë, por kjo nënkupton edhe shkatrimin e një shteti dhe funksionalizimin e një shteti, siç është Bosnia dhe Hercegovina, mund të ketë ndarje pastaj atje, dhe të jetë një enklavë bosnjako-muslimane në Bosnjë. Do thotë këto 3 skenare e para mund të ketë deri diku logjikën e vet, 2 skenaret e tilla mund të jenë, mund të them, të dhimbshme për secilin palë. Por edhe në skenarin e parë mendoj që rregullimi brendshëm i Kosovës, sidomos me asociacionin, do të ishte një lloj bombe kurdisur për të ardhmen. Mendoj në 3 skenaret nuk jemi shumë në pozitë mirë. Por mendoj që zbutja duhet të jetë në skenarin e parë, projektin e parë, i cili një kombinim, një dualitet mes marrëveshjes së Washingtonit dhe atyre që kanë ndodhur gjatë bisedimeve me ndërmesimin evropian gjatë viteve të kaluara. Do thotë, do kemi, sepse Trumpi është i paparashikueshëm, mund ta hedhë një ide dhe pastaj mund të sillmi rreth asaj ideje me 2-3 vite duke elaboruar, shkëmbyer akuza dhe kundërakuza, dhe do jetë, por kjo varet, mund të them, nga e gjithë ajo që do ndodhë në gjeopolitikën botërore. Ky do të jetë rangi i dytë, mund të them, ose i tretë, nga sa amerikanët janë, mund të them, sot jashtëzakonisht të ngarkuar me shumë procese që do ndodhen e që finalja mund të jetë pastaj nesër edhe në Indo-Paqësor me kinezët.